Është prezantuar në qytetin e Korçës programi për zhvillimin dhe financimin e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, një program i financuar nga qeveria italiane dhe i administruar nga qeveria shqiptare përmes Ministrisë së Ekonomisë. Qëllimi është lidhja e kompanive korçare me fondet e investimeve dhe me teknologjitë më të përparuara. Në këtë takim ne do të bëjmë të mundur mundësitë e investimeve që ofrohen nga programi, si një linjë kredie të butë, fond garancie dhe asistencë teknike. Qëllimi është që ndërmarrjet e vogla dhe të mesme të investojnë në rritjen ekonomike, hapjen e vendeve të punës dhe rritjen e produktivitetit. Janë investime në teknologji. Sot në kohën aktuale, bizneset në tërë botën, por edhe në Shqipëri, duhet të investojnë në teknologji të avancuara, në teknologji digjitale, automatizimin, inteligjencën artificiale, që do të bëhet mundur të lidhë këto kompani, produktet e tyre dhe shërbimet e tyre me nevojat e tregjeve lokale, por edhe ndërkombëtare. Përmes këtij programi, ndërmarrjet e vogla dhe të mesme mund të përfitojnë nga 50.000 deri në 500.000 euro kredi të butë, ose nga 15.000 deri në 50.000 euro kredi për projekte të vogla. Ky program është aplikuar në Korçë edhe disa vite më parë, ku 10 biznese të ndryshme kanë përfituar, ndërsa tashmë ofrohet një tjetër mundësi për zhvillimin e biznesit dhe investimin në teknologji.